Dikush duhet ftuar kishën katolike, domëngjyrshjeje, edhe të tjerë, që të deklarohen, jo me fritë. Si po na thojnë neve, ka ndodhë dikun Madrid, një shpërthim, po kërkojnë nga gjithë ne, e deklaroni, a jeni me ata apo nuk jeni? Po pse ne nuk e vojmë jetën deklarat bërësia islame, që të domëngjyrshjeje të tjerëve? Ju lutem, a që ndërëni ju prapë, a që është mendimi ju nga të sulmit brutal, që po bëhet e kaq arrogant ndaj fesë islame. Edhe ata duhet me thonë, jo, na nuk qëndrojmë prapa dhe jemi kundër kësaj. Duhet të sqaruar këtë punë. Po nuk po kërkojnë. Atje po ndodh një punë, një shpërthim në Rom, që kur nuk i kemë qartë kush i bën ato dhe kush i ka bua, dhe kur nuk jemi qartësuar, në emën kush çka i ka bua, jo në emën të islamit, edhe nuk jemi nevojë me përgjithësi kush do një individ bën atje, a zonë ndërtesa, bën çka. Nuk na intereson, ne vetëm thënë një fjalë. Është kjo kundër parimeve fetare. Kaq përfundojmë, nuk jemi në të obliguar me përgjegjje për ndonjë akt që bën dikush atje. Mirë, po ne nuk e duim këtë rol, që duhet me duhet që ne të kërkojmë nga ta, jo përgjigjuni. A jeni prapa? Kush o prapa? A jeni kundër? Kaq. Nuk jemi duke luajtur rolin që jemi duke luajtur. Nuk jemi, ne duhet të dimë një gjë këtu. Në qoftë se sot e ka postuar dikush, njëni, që në Kosovë ka dikun 67 organizata krishtere, të cilat e kanë titullin organizatës krishtere në Kosovë dhe kanë vepruar këto 10-20 vite. Për qëllime që ata e dinë, edhe kanë mbështetur me sigurisht në aksione të ndryshme, arsimore, humanitare, kulturore e tjerë. Mirë, po titulli aty në organizata është organizata krishtare. Janë nga gjithë Evropa, ose edhe bota, ose Amerika, nuk e dim, ka vend për analizë. Në qoftë se ata punojnë ka 8 orë, dhe në qofë se e në të organizata gjithmonë Kosovë, e ne të punojnë vetëm nga një orë në ditë, apo një orë në javë, normal që do të fitojnë e që punojnë më shumë. Edhe pse ne kemë të vërtetën, prandaj këtu duhet me kuptu që konkurenca, kër është në pytje, apo sënë me thrash në pytje, ti duesh me pas punën, bilin, aqë sa punojnë ata. Në qofë se ata, ne nuk punojnë sa ata, është ka fatkecije jo. Është mjerimi jo. Jemi këtë në fond, qëfar mund të presni nga prokuroria me qënë se kemi pra një lënd, ka filluar një proces të pak të në kështu shkruar, ndaj kësaj levizi, ndaj këti grupi, qëfar mund të presni, do të kemi diçka në kuptimin në favor që do të eliminoj, do të akufizoj këtë levizi, që të ketë kujdes se qëfar vepran dhe qëfar shkruan dhe në qëfar thret? Po, gjithsesi, prokuroria do të ju ordhërojnë, dhe në qofë se landa shkon pastaj në gjykat, gjykata do të bjerë akgjykime, e cilat, me cilat, me siguri kanë me qenë akgjykime të dënueshme, mbarë të esfare është, mirë po, edhe kam ju tërheqë vrejtja, dhe fakti që kanë shkun për kërëri, këta e kanë drugjuhën, bo, nuk thrasin shumë braktisje, për pës disa gazetave, mirë po, sa ma shumë duhet me shku gazetarë, kjuft e tjertë, me marë informata në prokurori që ka është duke ndodhër me lëndën. Qa është duke ndodhër me lëndën. Dhe me marë interpretim juridik nga ata. Le të interpretoj njënin 141 të kodit penal të Kosovës, apo njënin me cilin ata janë si të dyshuar, apo si të pandehër të ashtuar në fillim, se ende nuk ka dyshim ta, si të pandehër, dhe ku ka shku, në cilin fazë ka shku. Vashësht për asaj, për këtëme informatave, opinioni do të vendisohet, sidomos përmes Facebookut disa njerëz që unë kam konsideruar që janë më serioz, mirë po fatkesisht edhe përmes Facebookut kanë treguar që nuk kanë njohuri për bazat elementare fetare. Njerëz nuk kanë bazat elementare fetare dhe i përzin me bazat elementare shkencore, me bazat elementare filozofike, me bazat elementare ideologjike dhe me bazat elementare të diturive tja. Fatkeqësisht e kanë përzin tërsi dhe nuk ju gjojnë gjanave vendin e vetë. Muslimant janë ata që i kuptojnë gjanat edhe intelektual dhe akademik edhe ju se cilisen ja gjenë vendin. Edhe këtëne ju gjojnë vendin e vetë.